Парабурштетазве të botës, zotohet se do paqen. Por këtë të fundit, presidenti i Serbisë Aleksandr Vučić thot se nuk po arrin në asnjë mënyrë me Kosovën, ndonse dialogun e konsideron si të pa alternativ. Në samitin dyditor të mbajtur në Beograd, kushtuar 60 vjetorit televizijës pa inkuadruarve, Vučić si një koqiri kësaj ngjarje, tha se është në kërkim të një zgjidhje të qëndrueshme, që nën kupton forcën dhe jo dobësinë e tyre. Mbështetja e bashkësisë ndërkombëtare është çelësi për sukses në dialog, pasi ai nuk ka alternativë. Serbia lufton për sovranitetin dhe integritetin e saj territorial. E në salën e panajireve në Beograd është një mysafir që ka vëmendjen e veçantë nga organizatorët. Rusia u bë pjesë e këtij samiti, pasi në korrik të këtij viti fitoi statusin e shtetit vëzhgues. Ndërkaq antari i presidencës trepalshe të Bosnjë dhe Hercegovinës Milorad Dodik u ndje rehat në kryeqytetin serb për të fajsuar vendet perëndimore që sipas tij ndryhyn në vendin e tij përmes emrimit të një përfaqësuesi të paligjshëm. Lëvizja e të painkuadruarve është grupi më i madh i shteteve pas Kombeve të Bashkuara. Ai u themelua nga mesi luftës së ftoftë si një kundërpesh ndaj bllokeve kundërshtare të udhëhequra nga Bashkimi Sovjetik i atëhershëm dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës.